Mungesa e mirëmbajtjes së vijave të bardha në qytet ka qenë temë e trajtuar shpeshherë në televizionin ton, pasi prek drejt për drejt qytetarët. Ndërmarrja e punëve publike të Bashkisë Lushnjë ka reaguar duke filluar punën për mirëmbajtjen e vijave të bardha ekzistuese të rrugëve në qytet, të cilat janë zbehur. Sot nisi puna te kryqëzimi pranë stadiumit Roza Haxhiu dhe kryqëzimi pranë poliklinikës. Në ditët në vijim, do të vazhdoj puna për vizimin e kryqëzimeve të tjera ku nuk ka vija të bardha, si kryqëzimi tek gjimnazi 18 tetori, tek Ypsiloni, Posta e Vjetër e të tjerë. Kujtojmë se mungesa e vijave të bardha te këto kryqëzime dhe rrugë të restauruara së fundmi ka qenë problematike për qytetarët, pasi në qytet mungojnë semaforët. Vijat e bardha luajnë rolin e semaforëve, e shmangin aksidentet e shkaktuara nga automjetet, por edhe lehtësojnë kalimin e këmbësorëve. Problem tjetër është se mungesa e tyre konfuzon këmbësorët, pasi tek vendi ku ishin vijat e bardha parkohen automjete nga shoferët, duke u vështirësuar qytetarëve kalimin e rrugës nga njëra anë në tjetrën.